në të me mesin gazetarët, kishtë të ditë se të më faqëta, hajë, ditë se di. Po të mbjë shtot. Di ka dhe kam brejt vetë, di dur për një krajën. Thash, mami, thash, pije të i, thash. Ja, thë unë nuk e pi. Pije mi, thash, të i një, thash, pëse ma e pije, thash, gotë në kosit, thash. E, dhe dredhe dhe në këmë në mrapa, le kosin atë i. Thash, pije mi, thash, unë pije, thash, pëse se pi, thash. Më shish erdhe te, më makin erdhe. Më ishës pas kemë në rrugë, më shish. Po kjo rrugë e vdikë me këto orti, në kanë harru kërit, të shish. Tu o gjërisht të kusë, orë pisa vengë. Pëse më drejtoj është mu? Po taj se taj fëlla. Be rrugë e ka karë me këto, se këtu ka me taj din paka me 12.000 ushtri, jo taj se jemi dusë gjapë, orë pisa vengë. Pëse bërtet? Po bërta se hikë me të me. Si jeni? Parë po bëni që zotri që shkoj dëri këtë situatë bora? Ku të vikëzim? Po i prafë, se se që kështë, se se pastron? Kemi ashtu mi? Qëfar keni bërë? Kemi mundëne. Qëfar keni bërë? Kemi ranë kanal. Për vete ju keni ranë kanal dhe do në nëzirën e ne. Eha. Obi, më në shikë thot që kemi i kanë në rak të di gretë për fara. Ha, që ashtu, ka durë ki ka ma jirë këtu, e shkretës në nëzirë. Vesh pak të u paka. Ej, a ka të këta? I ka burat zhiloza! Se ne kapi me to, se ne kapi, se kapi atë i dhejromën e nëriqi unë me tja. Na bje për votën e njaj tërë më elje tajmave, te në co gjipë që gjithë njën e dërzin votën. E ne na për drejt, vink, na për drejt. Kur filloj të këndu, loj gjithë qka punën, edhe ja filloj të këndu, se jam qefli për këngë. Nërmolle se ke shif këngën ti, si ke gjemë mami tëngë. Këtu e tutje dhe të shofin të gjithë se kush është Tefta dhe Ilberi. Me thonë rrugashi, a shish t'i thonë. A vazh me fjallën në pazënja e një gënjenë për... E kisha threkë që në gjënë në babën e vetë ki... Po, a dhe pëktori, mos më që mu ashtu ashtu ulli i herë. Ta thej krejet. Po ja the... Këtu të thej krejet ma. E thej krejet jo. Një vitë këmë në rrugjeve për taj. Ho, epi, epi! Andrido! Epi, ke e kniko unë, ka unë pa që i pa i stizët! Ke e më në... Pashe, pashe, në mo, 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 në